Partia Socialiste vazhdon të ndikojnë dhe presidentit të Republikës për datën e zgjedhjeve. Pas deklaratës së kreut të shtetit në Rrëshen një ditë më parë, socialisti Julli Bufi thotë se presidenti duhet të përcaktojë datën e zgjedhjeve sipas kushtetutës, pavarësisht kërkesave të partive politike. Presidenti i Republikës kryen funksionet e tij kushtetuese. Këtë kërkojmë ne si forcë politike, si majorancë, po besoj e kërkojnë të gjithë që presidenti i Republikës të kryej funksionet e tij kushtetuese, domethënë të caktojë datën e zgjedhjeve në përputhje me të gjitha detyrimet kushtetuese. Pra, data e zgjedhjeve nuk caktohet nga partitë, presidenti i Republikës konsultohet me partitë dhe qofshin këto në konsensus apo jo, është ai që vendos datën e zgjedhjeve. Ylli Bufi hodhi poshtë komentet e ditëve të fundit mbi të ashtu quajturin propozim të ministrit të jashtëm Kastrioti Islami në mbledhjen e Komisionit të Politikave Elektorale në parti. Sipas këtij propozimi, komisionerët e zonave zgjedhore ku socialistët do të jenë në pakicë, nuk do të firmosin proces verbalet pa marrë urdhër nga partia. Por kryetari i këtij komisioni, Bufi, tha se Partia Socialiste nuk do të marrë asnjë vendim që të synojë bllokimin e procesit elektoral.